Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Me të vërtetë, innama, kjo është metoda ma e theksuar në Kur'an. Innama, veç se qështu ka m'u bo. Nuk ka ndryshe. Innama është vërtetim, veç qështu ka m'u bo, s'ka ndryshe. Yuwaffa as-sabirun, yuwaffa ju mbushet. Sabërlive, durimtarve, shpërblimi i tyre sa pa hesab. Bi ghairi hisab. Komentatorët e Kur'anit ka thanë nuk ka dyshim se Allah e di hesapin. Ama robi s'un e shtin hesap. Ha? A mund të paramendoj vëllezër ditën e Kiametit njeriu t'i thuhet xhenet, merr be sa të dush. Sa të dush merr. Bi ghairi hisab. Nuk ka dyshim se sado që të more, edhe pse ke qenë në pa hesap, te Allahu është me hesap, Allahu e di fundin sa e ka marr. Ama thotë merr be pa hesap. Pse vëllezër? Për shkak hidhësisë së durimit Allahu e shpërblen, thotë merr pa hesap. Merr pa hesap.